Po e shohim që Skënder Hyseni ka pasur një bisedë telefonike nga Washingtoni në Kaliforni me Granell. Dhe ka pasur takim edhe me Palmer dhe me disa senatorë të raportuara për ditën e sotme. Çfarë është duke ndodhur realisht me procesin e dialogut dhe shkuarjen e Skënder Hysenit në Washington? Spori vizita e Hysenit në Washington është totalisht e panevojshme, ka qenë totalisht e panevojshme. Nësa i shkon në Washington edhe flet në telefon me Granellin që është në Kaliforni, kjo të regon absolutisht për mungesën e nevojës që një vizitë e tillë të realizohet. Në këtë kohë në pandemisë, ku madje edhe liderët matë njohën botënor komunikojnë në përmjet formave treja, ose ato që tashë në botë zakonshme të komunikimit, delë Skënder Hyseni dhe mërë rrugë për Amerikë. Për shka ka shku në Ameriku, nuk e kuptoj. Dhe më thonë, një vizit për mu totalisht e pa dobishme, ashtë më shumë të i pas parasysh mesaj që nga ka dërgu Skënder Hyseni prej atjejtë, ku thotë se e morë i konfirmin në SBA-ve se e mbështesin arritin e madhveshës gjithë përfshirë. Se shka ka tre këtu? Këtu nuk ka absolutisht ku gjo tre. Ky që ndrimi SBA-ve është i njohën tashë e sa ko. Shtu që nëse ka zgjellë që në këtë ko pandemije të shkoj në SBA, për të na tregu se qëndrimi i SBA-ve është që marrveshja gjithëpërfshirëse se mbështetet nga Washingtoni, atëherë për mu thjesht është një vizit koti. Skënder Hyseni e kam përshtypjen se këtë vizit, më shumë se sa për me e konfirmu edhe njëherë qëndrimi në SBA-ve ka shi dialogut, e ka bo për me i bindë liderët politik në Kosovë, se ky e paska seriosisht, respektivisht se ky është personi i duhun, ose ka qenë personi i duhur pëse jo është donë përgjithsia në dialog. Të mos harrojmë, se Skënder Hyseni nuk e ka, ma djemë shtetje në asë koalicionit qeverisës aktual në Kosovë. Të më thonë, është problem shumë i madhë që një koordinator që e ka shtuat fjallën shtetëror, thu se ka koordinator tjerë, e jo shtetënor nëse përfacojnë shtetin, thjesht mëse këtë mështetjen e koalicionit qeveritar cilit i takon, po atë partijës cilës i takon atërës se e kam, mirë për nuk e ka atë partijës dy që është AK-ja në këtë rast. Edhe Zoti Haradinaj, si lideri koalicion, nuk e ka taku farë Skënder Hysenin në Prishtinë, ajo taku para vizitës në Washington me nën kryetarin në PDK, Zotin Hoxha, dhe me kryetarin në Nismë, Zotin Limaj, për nuk e taku me Zotin Haradinaj, se diko tjetër të aliancës, kjo na flet shumë, që me këtë rast, Zoti Hyseni për mua ka bo një vizit absolutisht të panevojshme, për shkak se rikonfirmimi i mështetis Amerikanin nuk ka nevoj të ndodhë, këtë vizit ka mund të, ose këtë komunikim, ma mirë me thonë, ka mund të zhvillojnë nga Prishtina, edhe me Zotin Palmer, edhe me Zotin Granell, edhe me këtë do të qoftë tjetër që është i përfshim dialog, ose do duhet ishte i përfshim në dialog. Shto pastaj këtu mënyrën se si u e mëru Zotë Hyseni koordinator, që në basë të ta diskutojmë, që ka përfacon Zotë Hyseni në këtë rafë, se ka nevoj që të quat koordinator shtetënor kushtimir, përse më atje për mu është përfacu si LDK-s në dialog, se sa i koalicionit aq më pak i shtetit, ato mbetet që ti diskutojmë edhe mbetet shijet cilë do tjetë e ardhënja ti.